Halo, mirëdita, mirëdita. Po, si ju përshëndet Qamili, përgjësi nga Zuzi. Ha, ça po bën be? Që që tu, pasha që ditin e na blen a pe din. Po? Shumë nata mirë. Kena kalu mirë a pe din. Ha, po, E tash, po shkoj me shtëpi a pe din, po himi në beset. Po? E një ku po hina aty a pe din. Po prishet këtë. Oh, ja, Ja ka qifsha. prit dynjaja. Ha, ja, qifsha nonën, ha. Ku e bet qilonën ti, ha? Ku na Hej! Rritë të kuja ka se pa qinë, Zuz. Jo, jam fala, ha, pasha që ditë, unë tu ta shumë për qesh, ti... Hej! U bo, A të se fraje në ki gej? ku të ko qaj ba? A din ti, e luft qka bo, a pe ti, na? Ja, me di E më heq. të ka gjurën ti. Haj, kalzon. Unë tu hes drejt, a pe ti? Po ku hina që bojt? Heca pet drejt. Ku të heca drejt, a pe ti? Heca pet në shfajt. Hina pet a drejt. U ktheva. Po, puna, që ku kema, pe ti? Qamili ka thot, kjo dynja, rrypa rrypa, një herë hypa, një herë zhdrypa. A pe din? A pe din? A pe din, a? Dale për që aty, mos e në ma morë.